Ka nisur punimet për ndërtimin e një pedonalie në njësin 4 në kryeqytet. Kjo tashmë është një zonë pedonale dhe parkimi është i ndaluar. Mirëpor qytetarët ankohen sepse problemi në lidhje me parkimin e automjeteve të tyre ka mbetur i pazgjidhur. Pëllum Saliaj, i cili jeton aty prej 35 vitesh, e denoncon këtë problematik, pasi nuk i është dhënë zgjidhje çështjes së vendqëndrimit të makinave. Ai sot do bëj pedonale. Lalieri do bëj pedonale për të marrë lek në tendri, po se këtu as i gjithë po bëhet, po gjithçka po prishet. Kurse ne jemi të pasidhur për parkingun. Ankohen pasi bashkia ka refuzuar të bisedoj me ta. Sot bisetuam, ne nuk e kemi pranuar që ai ka bisetuar. Ne ku do t'i vëmë makinat ne? Ne kemi qenë në vitin 1976 këtu. Me makinë kam mbi 20 vjet, ja ku është makina ime aty, edhe ne nuk kemi ku i vënë. Për të dytën herë radhazi u ka shkuar shkresa për heqjen e makinave nga vend parkimi aktual, por ato vazhdojnë të jenë aty. Arsyen e lidhin me zgjedhjet e së dielës. Po Lalieri është mjeshtër. Në datë 25 janë zgjedhjet dhe Lalieri mashtron përsëri dhe në 26, nëse fiton Lalieri, fillon i heq me forcë. Ironizojnë për gjetjen e një zgjidhje të mundshme. Vetëm po bëri një gjë Lalieri, se e bën atë, të vëri ashensor, të ngjisim në Taraskat 5, se un kat 5 banoj.